Pse mërzitesh valla? Pse mërzitesh? Por kripa aty po del fishek jashtë. Hajde ta provojmë. Po ika ne të shqipë, po ika ne po them. Prishe ushqimin dhe burrash. Po gocës, po kok gocës, ti prish ushqimin, unë dal tani nga kjo shtëpi. Se ka marrë veprimin atë. Po më jo se Seli nuk është idiote për be, po ec. Rregull. Nuk e di për çfarë po flitet. Ah, po. Të betua. Si mendon? U çu Seli nga Ai gjumi e çu nga për ty. gjumi. Mbaroj. Ec tani, hi. Kaq ishte. U çu më vlla, sa të gjë që bane be, ka i pik kuptimit aty. Ja kush je Selim, ti je ajo që thua nuk kam ndjenja për mirin dhe sa bani be, Jo, ignorant burr. unë kam drejt me mendu çfarë du. E që bir ti ke mallku gocën dhe çohesh edhe e mron. Pra ka dy gjana, ose ti je kontradiktore në atë që thua, ose ti ke ndjenja, lena. Po nuk është ajo që thu ti. Si nuk është? Le, Po nuk është pa të ndjenjat edhe. Ka mallku gocën ty, tash mron ty se ban be gocën. Jo, s'ka lidhje. Si s'ka lidhje, më vlla? Po mirë, Rri mër- ajo e di shumë mirë atë rëndësi që kam unë për atë gjën edhe u çu sepse e pa situatën. Gjë mirë që për kokën e gocës, po e bëre, unë nuk e di se çfarë. Unë dëgjova vetëm që beto. Edhe çova se vazhdoi të policisë sa që tani boll. Boll te buka, boll te fëmijë, boll. Tash tani u çova nga gjumi, të dëgjova aty që po kërcet, tash po. Okej, tha tani, pse po thotë boll, boll? Shtri tani, u shtriva unë prapë. Ka intereson asaj që ban beja për me dal, nuk ka diçka. Shumë nga gjumi ashtu, harroje. Pra. Qa si ka ba ky kësaj, që baba i vetë e akuzon se duhet psikologi gjitha. Selin është e aftë ta kuptoje situatën. Ajo e kapi ben e vajzës që bëri miri. Instinkti njerëzor. Po instinkti njerëzor Është dhe zhurmë. djalit tem që ma ka Është uru zhurmë. vdekjen e djalit tem. O, Nuk ka me. njerëzor ajo motër. Ju jeni- Ajo ka vetëm loj edhe ndjenja. I ka mallku gocën dhe çohesh për ta mbrojt, sepse tha do iki nga shtëpia, po bana be, bana be. Tha ajo çohet nga gjumi për ta mbrojt mirin, këtu vlen dyshime për shumë gjana. Ajo E ka ka bu me lojën. llogarisu ti, As në atë bëhet moment llaf. që po flitet gjuhë. S'nuk bëhet llaf. Ka nevojë Selin loj për mirin, më beso. O miri, jo më miri, që është nga gjumi ashtu, ajo erdhi direkt me heq tani. Ajo di shumë mirë se njeh shumë mirë që unë po thash atë be që thash, e kupton? Bëhet Kam, nami. kam hik. Ajo e tregoj shenjën sot. Ndjenja, që dush ti, merre si dush. Dhe ai veprimi i saj Ajo ka veproi, shumë ajo dyshime. veproi sepse ka ndikim tek ai. Selin ka diçka aty. Do gjë Jo, jo, Selin është të përgatit afrimin të miri, kjo gjë pak për e sigurt.